Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Përshëndetje bashkim. Urdhroni. Nga Durrës jam marrë. Po. Më dëgjuam kë gazeta ditën e shtunë dhe të premte që në 1 tetor fillon një reprezalje për kasat, kontrole për kuponat. Më bën vështirë vetëm një gjë. Pse e quani reprezalje? Fillon kontrole. Për kontrole reprezalje, po të bëj reprezalje atje ku janë jo të rregull. Brenda muaj, ne nga kanë ardhur biznes i vogël 4 herë. 4 herë kontrole? 4 herë kontrole nga tatimet. Edhe si thonë, zonë ne dim që e në regull, na epi kupon 1.000 lekë të vjetër, që të justifikojmë vetën që kemi arë. Kur unë i them, zotëni, këtu për balë, ke, pa licenë, pa kasë, pa si gjë, si ka mundësi, edhe thotë, nuk e di, e ka krau tjetër. Tani, tatimet me ligjin dhe shtetin e duam. Po ama shteti të jetë një loj për të gjithë. Që dhe ne të punojmë edhe mos flasim si po folun sot. Të dalim qofi kushu ka kasë njerë, pa leaj që ka kasë edhe shtypë se është orlaja jo. Edhe çdo gjë shkon e shtypë edhe e merë vesh që jam regulon. Çdo malë bashkim e kemi me faturë, kur konkurenti që është pa kasë, nuk ka asnjë lloj fature. Unë dua shtetin, ligjet, ama ma shtetit jam unë që ti bëj atë ligje dhe po i bëj. Po kur unë i bëj dhe tjetri hambu dhe nuk i bën, më vjen shumë keq. Tatimet duhet të marrin masa të rrepta. E dyta dhe e fundit të zhduken ambulantët. Të kanë marrë dhe në ambulantët, po na bllokojnë komplet ose të paguajnë taksë në bashki. Të gjithë. Po, unë ju falenderoj që sillni shqetësimin tuaj si qytetare në hapësirën dedikuar problematikave të jetës sonë të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni. Kam për në... Flisni ju lutem. Atje i japin deftesa... Nuk e morën vesh, për çfarë cili ishte problemi? Një person nga Remas. Ku në të dhe të rajma, si në qa qyteti, në qa rreti? Në Lushnjë. Po? Rezi. Ha, pra pak me qartë, zojnë, ato një problemin. A i nuk ka bërë shkollën e mesme fare. Po? Edhe ka marrë deftesën e shkollës e mesme. Se mora vesh tani, shqetësimi ku është në këtë rast? Që shkollë, kërë, merë deftesa falso edhe hjesë tokë pasurit të paluit shme e hjesë në embër e ti kur a i nuk ka qënë. U bekru e plak me deftesa falso. Po në e thoni aqë rëmuj sa që do përpikemi të një të zbërthejmë se shfarë do një të thoni. Pra është dikush që me deftesa falso është bekru e plak të një. Po. Edhe kë njëri pas te ka marë tokët në mënyrë abuzive. Po, e është bërë kërë e plak me deftes falso dhe ka marrë pasurit të në kohë kërë bërë, do më thonë kërë e plak, a i ka marrë pasurit të patullishme, të paluishme. Dhe ju denonconi këtu në emisionin tonë, në hapësirën, ku qytetarët që përzjedhin vetë, se çfarë është rëndësishme për të ndarë me publiku në emisionin tonë. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Mirëmëngjes bashkim. Mirëmëngjes. Dhe më se kapa, se jam në momentet që po të dalë t'iki për punë. Po? Kisha për të thëmë një diqka. Në lidhje me ministrinë, në vendimin e Ministrisë Finansave për të bërë kontrole për rreta, për biznesin, për kuponët të të borën të të tërë. Është me të vërtet një skandal. Dhe ajo telefonuës e shparë, kishtë shumë të drejtë. Po të kapësh për shemë u institutin bujësorë. Po? Tregu është në Bosh, dhe duke filluar nga universiteti bujësorë, edhe bjesht e ura e kamësës, nuk mund të kalosh në trotuar. Tëmi, ata nuk paguajnë asë i taksë, asë i gjërë. E ke të pa mundur të kalosh në të dy krahët e trotuarit. Dhe tregu është goqa treg me goqa kushte, por asnjë nuk futet në treg. Bashkia nuk reagon.
Pra të vendoset rregull në këtë kaos të tregut që funë. Rregullit të vendoset, kishte shumë të drejtë ajo zonjë, që do të thotë se ajo është me licencë, ajo paguon taksat, paguon tatimin, ka kasën, fjala vjen ka kasën tatimore i ka të gjitha, ndërsa ambulantët, po. Informaliteti e ka mbuluar komplet. Pa absolutisht. Pra fokusi i tatimeve duhet të jetë në formalizimin e tregut, me sa kuptoj unë. Po, tregu ekziston, kjo është një treg, më të them një ndër tregjet më të mira, me kushtet më të mira, ribosht. Qartë. Nuk shkon njëri te tregu, tregu është mu tek ora e Kronës, në të djathtë, është goxha treg, ribosht. Po, unë ju falenderoj. Këta njërë që sheshin trotuar, mos sheshin treg. Po. Nuk është e njëjta gjë. Qartë, unë ju falenderoj dhe juve që silni këtu shqetësimin tuaj, vazhdojmë të indeksojmë këtu problematikat nga jeta qytetare që vinë me zërin e vetë qytetarve. Urdroni. Në përshëndetje, falemderit. Mirë mëngjes. Mire ka për qeshtë dhe invazioni fiskal ose si thush. Ore, këta po që se dirama nuk i heqë ata cilë kanë bo 25 vjetë korupcion, nuk rëgullohë kjeve, o mi ki dashur. Ku të shkosh, ato ashtë të bojë, zishtë anë ato dy zonjat. Edhe harroja të punë. E dyta, vjen shumë qëti, do li ke vendimi për të banë rri kontrat për qështë e energjisë, ato që... Po? Ato ashtë qitë një grupë njerëzisht në e tjeta, bojëm të shi, po të bojë këte, të fut ka mase, të thotë bëllem e 12.500, po gjitha të... Ata ka matat dhe i pakush, nuk t'i zbres kush, pas t'an dhe i zbresim. Nga anë atjetër, ku të shosh të bosat dhe mleqis ki kam pakuhe fare, për si duhet me vetë mi, me su, ore këtu duhet vërta një revolucion në bashkim. E ju këtë ta dhe di se shkeni zonë, dohet për pasin t'i njën zonë. Dhe se fundit vjen që di një qashtje tjetër. Ta? Vjen e do Hollandese dhe takojnë në kërëtarja partijës demokratike. Unë maj me një shtek një shtetë Fransë, kur bëni kriministi sa do të bëjë namin për ato plakët që i do të jetë jetë virë. Di studenti, sa... Di gjotha, shif ato fukaret e meru parët e dita dhe bësu 10 miliardjere të Hollandesë. Edhe ashtu më puna e nasë e akrobit dhe tjera. Ama, ku na i bje këtu, edhe na shajnë ne, i qitën tjënë poshtësi, dhe thonë ati, që ato e miliardjere, që të plakët galedonë. Ore, kurdes, anë që i përbët, dala, këna morën neho, nuk e kupte këtë bunë. Më duke që nga meri plonë, si ishtë budale, tu blektorie dhe mundale, kush do, si do, që do. Dy gjana ka otë, edhe ju gazetarë, në shqitë ku në ndjedhë ati e ka analistët dhe atë, o atë ka në majë janë, se bëjnë si gratë banjë. O drejtësik i popull, o s'ka rrugë tjetër, ka rrugë qërë. Po, unë ju falenderoj... Unë ju falenderoj dhe juve që sini dhe ju, mendime të uaj ashtu si që i keni. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, lutem. Zotri Bashkim. Po, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdroni, lutem. Pas dijetës, kryetarin e bashkisë, Erjon Velin, po? Që do reguloj kombinatin, thot, dhe unë jam një banus këtu në kombinat për rruga Shapan Bardoshi, që unë janë e zezë këtu në timër që Ameti nuk kalot do të gjej një smundje sepse kërten kanali dhe mas 3 dit e pushojnë kështu që të gjej një smundje a pleqëria a fëmija jemi të gjavë dhe kam betru si shkret ashtu edhe në Behar që të mbyt pluri, të mbysin kente, kur di unë se qështë për këtu, me gjitha të. Unë i kam bachë dhe këti, kretaj të bashkisë njësisë numër 6, i cili quhet Adriatik Merko, nga Sinana i Teperenës, i cili dhëtë që s'kam qa bëj unë, dhëtë, nuk kam asiloj poshtë, dhëtë, sepse e ka poshtë në Rion Velia, dhëtë. Pra ndaj të rrutën shumë zoti bashkim. Ta. Me gjithë respeti i kam dhe për ty dhe për Erion Velia, që Erion Velia është një sopë për njëri për mendimin tim që i ka reguar të gjithë Tiranës, do të reguar të gjithë Kiprinë, por
i them dhe i lutem shumë në përmjet këti telefonate dhe në përmjet këti ekranit, të lutem shumë Zoti Erion, vërdor, vërdor këtu në këtë rrugë dhe të lutem shumë Zoti Bashkim të i them që edhe qëndë që kanë betru këtu në kombinatën apo jo jashtuar, haj shumë sa që nuk ka përndi e dhe një zotri që shetë bileta këtu në kombinatën për autobus urban, i cili ju shqenë aq shumë sa si kur i ka fëmi të tjore burdil, po në agrinë qënë mërë, grash, shkojnë peqëri, shkojnë fëmi, lejnë, krinë, se ti që a marë përëndit dhe shtu bashkim dhe fëpsi një rrisë të, bjerë qënë dy njerë dhe bëjë, që ka punë dhe të rinkryje, pra nda i lutën shumë e rëzvenisë që të regulloj këtë rrugë dhe të shtu qënë të në kombinatësina. Po, unë ju falenderoj dhe juve që silni këtu problemet që veti gjykoni të rëndësishme për t'i ndarë me publikun e emisionit tonë. Urdroni, mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjes. Urdroni. Zoti Bashkim. Po? Unë kisha një problem për të aksionin për kontrolin e kasëve. Po? Që është fakt. Për mendimin tim, ky aksion në erë dhe për të presion të gjitha tyre që punojnë. Pra ndani të njëtin mendim me atë që tha zonja që folje para? Po, dhe pjesa dërmose, që dërmos pjesa që kanë lidhje me kushtetarët punojnë pa kasa fare. Dhe pjesa tjetër terrorizohet nga këta të ashtequajturit kontrolor taksave, pa? Duke dhe kontrolet e herë pasesh. Pra është krijohet një lloj marrëdhënie jo fort miqësore e tatimeve me biznesin e vogël, thonë jo. Po. Por kryesisht me biznesin që nisë që është antikushtet në zonë ku zonë qeverisë Partia Socialiste. Dhe pjesa tjetër është edhe për tregjet informale që shesin në rrugë. Po. Dhe ne që punojmë me rregulla, na bazisi këtë të taksa, jo kuponi, jo taksa, jo kasa, jo kudion. Një kohë kur duke mos ushtruar kontrollin mbi ambulantët prishet tregu, thonë jo. Po, ambulantët, po ka edhe biznese pjesa madhe punojnë në pa kasa. Dhe këta që kanë lënë kasa dhe janë të rregullit, kontrollohen më shpesh. Pra dhe ju ndani të njëti mendim që fokusi i kontrollit duhet tjetë tek formalizimi i tregut në radhë të parë. Dhe unë ju falenderoj dhe juve që dhe ju sillni në mënyrën tuaj atë që mendoni. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Zoti Bashkim. Urdroni. Alo. Flisni, zonjë. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes dhe njerë, flisni. Unë jam një zonjë nga Tirana. Po? Flasë për tokat e 7500 e mishit. Po, flisni, cili është mendimi ju edhe shqetësimi që keni? I kam në fushkruj, i kam bërë të gjitha dokumentat, po tani nga kanë gjelë gjyqi në kruj. E kemi bërë një herë gjyqi, me të thonë duhet të gjenë një kufitar. Po? Po, unë jam një gru 7-8 vjeqe, si ka mundë që i qkoj kërkojën në gjithë fushkrujen, sepse ato përmete vjetës kanë vdekur të gjithë, punat e ri neve nuk në njofin. Edhe këshu që kanë ngejlur gjithë punë, Zoti Bashkim, ama rrasë marë gjohën. Tek dëshmitari që s'po gjendët. Me në lone merja në një qikë mjëllë në një gjohë që i hashti me mbajshim vetën. Tani, ato toka nuk e di si do bëhet janë 27 vëllim. Po ka që vështirë është për të gjetur një dëshmitar dhe kufitar? Kufitarët do të shkojt do të i gji unë, po ku kam mundësi unë në këtë marë shkojt kërkoj kufitarët, përstaj kanë vdekur ato... Po tani, ka një problem, zonjë? Ja, përgjigje, shtë përfilin ato, se dokumentin e kam morën të atë, nuk më intereson. Jo, ka një problem, zonjë, gjykata nuk ka si ta vërtetoj pa pasur dëshmitarët, apo jo? Po,
Prandaj do të gjeni një mënyrë se si do të kontaktoni me kufitarët e pronës tuaj. Urdhëroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Është larguar personi. Urdhëroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti Bashkë. Po, urdhëroni, ju lutem, flisni. Ore, lutem shumë tani, unë flas nga Tirana. Po. Jam një taksixhi. Po. Tashi neve dalim piramid. Dalim piramid për sa i përket sepse na konkuron konkurrencë bandeshme, lutem shumë. Domethënë, pra përsëri informaliteti që konkuron ata që janë në rregull me taksat dhe me ligjin, po. Po, edhe janë disa makina, disa furgona që punojnë janë nga 12 plus 1 deri në 20 plus 1. Ata quhen si në rang autobuzi. Ata punojnë, domethënë tek tabela që është taksi dhe më vëllata, si kjo punë, as autobuza janë, as taksi janë. Qa bën kjo policia bashkake, policia rrugore, të gjitha dhe bile është tek 21 të shkolla Sabahudin Garbani. Pa? Ja, ti e stacionit. U lutëm shumë, verifikojeni këto gjerat, plus veturat 4 plus 1 që nuk në alën të të bunojmë, që janë pa dokumenta pare, bin nga reset e uoja, nga Blora, nga Fieri, nuk dije se sa maqina punojnë pa letra, punojnë paralel me autobuza, nuk dije se qërë bëhet. Qatë të mundi vafi kjo punës, shumë, neve dalim piramid, s'kemi lek, t'u shpjem kalamajet një lek, plus që policia nuk në lek. Po, unë falenderoj edhe... Qatë të tazat verda i sulmojnë shumë, me tazat barda punoj, nuk e dim qa bëhet vla. Unë një falenderoj dhe juve që sinë edhe ju një shqetsim të drejt këtu në emisionin tonë. Është shqetsimi që ka pushtuar mjaft prej telefonatave të qytetarve sot, vendosja rregullit në tregjet kaotike, në bizneset të cilat punojnë pa licencë, të cilat dëmtojnë rënd, ata që janë në rregull me ligjin. Qytetarët ngrejnë zërin në mënyrë që të vendoset rregulli kudo. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Jam të mbar. Faleminderit, urdhroni. Dhe jemi një grup të përdekur politik. Po. Në lidhje me pensionin. Po, flisni. Bëllëm dje në gradi se katorës e parën dhe mëruse, mm-hmm. dhe i bëjë nga televizioni juaj një thirrje qeverisë, kërësisht Edirama, që ta fusin ligjin e pensionit sa më shpejt. Po të ndëdrojmë të kalëm dhe prejkëtë. Cili është kërë ligjë pensioni, shpa parashikon? Nëse, kur ka qenë Bredi Klosi, pashtë me Olta Caqë, po? Kanë bërë draftin, dhe kanë qoë Ministrisë Drejtësisë, Ministrisë Finansave, dhe janë dakord, jemi dakordët, të përndekur politikë që njifët vitet e burgut. A, bëhet fjarë për ligjin që do njofi vitet e burgut për efekt pensioni? Po, Ministria Drejtësisë dhe Ministria Përkaj Sociale e dregon Ministrisë Drejtësisë dhe Ministrisë Mërësë. Qabës dhe ishtë për të Vasilit. Dhe ata janë dërgua shkesë gjantës. Dhe jemi dakord që shëqatët grupit të përndekur politikë të njifët vitet e burgut. Pra të vijet në lëvizje miratimi i këti projekt ligjit, thënë jo. Po, për ka 3 vjetë që mua të që për të rëvatën. Me 2014 të minjerave, në vetor, kategorinë to se kam përshirë. Që ka përdu në minjerat e spartit dhe veqanë spartit. Pa dhe kërkoj me njerë qeverisë, kërëministit e Edirama, ka fusë i ligjin sa më shpetë në parlament. Qartë. Dhe unë ju falenderoj... Unë ju falenderoj dhe juve që silni këtu një kërkesë legjitime, më duke. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, flisni ju lutem. Ala. Urdhroni. Dëgjoj. Unë dësha të flas për arsimin. Po. Ashtu si që po bëhet vitingu në Ministrinë e Punëve të Mençme. Po. Ministria e arsimit duhet filloj një viting në arsim. Po përgatitet në gjanës analfabet, me mësus analfabet. Kanë në diplomat, kanë të gjithë diplomat, falso dhe japin mësim. Ja me qindra. Pra të kontrolohet të nivelli arsimor dhe profesionali mësusve, thënë jo. Nga një fjalë shqitse, robaqepse, punëtore,
nga ferma, kanë marrë diplomat dhe sot japin mësim. Mm-hmm. Kur kanë mbaruar klasën e 8 me 5-a. Me i fjalë kanë në varë një jashtë. Pa? Kështu duhet filloj edhe në shëndetësi. Mm-hmm. Shkon mjeku me taksa përgjusët tona, punon një orë në ditë, del dhe shkon ke klinika private. Mi fjalë, mi të dalë nga spitali, ati duhet të pritet rroga. Këta janë vjedhjet më të mëdha që i bëhet popullit shqiptar. Pra, mitingu duhet të fillojnë të gjitha institucionet. Po, dhe unë ju falenderoj edhe juve që sillni në mënyrën tuaj shqetësimin serioz që keni. Urdhëroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Urdhëroni. Kam dy probleme të Dhe na prekupajnë di të janë të panë multa po. Të parën desha të, të uroje Merkelin, Kallën Merkel. Ja me dogu me Hitlerin ishën të ajte blezër, i bërja të duratët. Babalar të komë të në Amerikanët, daj kokën mi rusët, po mos arrojnë dhe djenë të teto si kanë tartën për Shqipëri kinesës. E para, të dytën kam, në lidhje me këta grekrit, duhet sensibilizohemi dhe ne si popur. Jo vetëm të beria, sepse kremi, aji, ministri luftës ka me këtë himar me klonuar, kam filluar të akëtunoj. Dhe Juan Kua, në kreminisë Juan Kua, këti francezi, dhe i ta, me Shqiprin kemi probleme, do me thënë, me Makedonin, me Turqin, me Italin, po, do me thënë, a i ka probleme me të gjithë, e ka probleme me vetën, nuk e ka me të gjithë, shqinte tja. Po, ama, mos harem dhe një gjë, se përteci shqinësia e mirë, bazën e ka të reciprociteti, dhe po, po u respektuar reciprociteti, ahere 3 milion shqiptar me 600 fshatra, do t'i themi që nuk kanë asi shkollë, kurse minoriteti grek i ka shkollat, i ka të gjitha, ahere ne presim si në Makedoni të bëhet gjuhë e dytë në Greqi Shqipja, jo të përdori aji vetëm një të klonuar, një himar, që po t'i përshadënën, ata janë shqiptar, nuk janë grekët. Edhe tokës, edhe njëse, prandaj bashkim dhe poplë mirë është në sensibilizohemi dhe në qikë të kjo dhe neve, ju në mos jelën barën këveri, se shprem dhe njërzit, ta digjoj dhe greku, dhe se ka gjitha ta trima shqiptar aty që luftuan edhe për pamarësi, edhe për qëllirim, edhe për ndërtim dhe për të gjë. Dhe gjua duam gjuën e dytë, do t'i temi franceset në Greqi, si në Makedoni. Respekte, falimderit që më dëgjuat. Falimderit edhe ju që sollët mendimet tuaja siç i kishit. Urdhëroni, mirëmëngjes. Urdhëroni, lutem. Mirëmëngjes. Edhe unë kishim një problem. Jemi në Tiranë, jetojmë te kodra e Prishtinës. Po. Shumë afër Tiranës. Po. Shumë afër qendrës. Po flisni. Edhe e kemi një rrugë 50 metër të pa asfaltuar, dy rrugica janë. A i rion velia po bën gjithë gjysmën e Tiranës, tre që rrugën e Tiranës me parqe, me rrugë, me ashtu. Të kujtohet dhe për ne, kam dhëndërin me karocë, nuk e nëzirë do të në rrugë, do të dali, shledi se nëzirë do. E shtroj me zhavorë, na e meru i zhavorën dhe pëse është pjersirë. I lutem shumë bashkisë, të vita shikoj, dhe të na e shtroj, një rrugë shumë e vogëlësh, gjunaf. Po, një falendrë edhe juve që sili një problem konkret që është qëtëson komunitetin tuaj. Urdhëroni, mirëmëngjes. Një mëngjes o bashki. Urdhëroni. Ore, dhe gjo, unë kam një problem shumë të rëndësishë, po ben 27 vjetë o bashki, një një banoj i lagjes Lodhisa të zgërganjohës Beratit. Pa? Në përmjet teje, do t'i bej një thirje, edhe kretajt bashkis Petricina, po edhe ati deputetit të fatin në shukit, që kjo rrugë, kur edhe o të vini, o po tërkoni një gazetat, të vapë, vetëm për ta parë këtë e dikta për mi tanë janë të persekutuar, janë të dënuar kategorikisht pse, për janë për të vatë në shkollë. Mund të ne e përshkruani si është rruga atje? Rruga është për faqe në zezë, 2 km e gjusëm rrugë gjë në lagja ime, tu që në lagja jonere, deri në Gërganjosë, shati Gërganjosë, e shkolla, pa? Është për turë zotit. Edhe në shimë, në dëbonë, në qatë të mund, ikin këta fëmi në kempo, ikin a i 4 vjeqari për të vatër në kopshtë në kempo bashkim. Kjo është një turë për vendin të opër që jam, ngellëm si në mesjetë.
Kërkesa juaj është që të rregullohet rruga, të vendosen në një shërbim autobusash. Na supi si deputeti zonës, që jam të marrin masa për edhe na ne ne ni për tur zotit. E tre dyta. Po. Tre dyta, tani ne jemi në fshat. Shikojmë bashkinë e policianit, jep lej druzjarë. Po. Bashkia jo na se dha unë zjarë pare për këtë zonë këtë. Duhet kemi lejo, ku do vejmë në tërdimin, ku do ndrohemi. Do gatuaj, ne gatuaj me dru, nuk gatuaj me gate me tudi unë. Qartë. Dhe unë ju falenderoj... Të falenderoj, të falenderoj një shumë, je nderuar. Falenderit edhe ju që në emisionin tonë sill një problematikët që është qëtësojnë. Urdroni, mirë mëgjes. Mirë mëgjesi. Urdroni. Më dojtë frise pak për këta shkollat. Po? Dimi po fillon dhe nga kurbini marrim. Po, urdroni, flisni. Të shkolla nëmër 8 zemë në bombla gazi vjetë, vidin që kaloj. Ato e trafzishme, dim që po plasin për ditë bombla. Pra duhet meren masa që tani për dimrin që po vjenë për ngroje me drusën. Jumë dhe bombla gazi, ato nuk janë sigur të fare. Po? Edhe për rojën e shkollës, ne paguim lek për shdo vit. Nuk e di, ashtë e lishme ke punë. E, me sa duket është e lishme është bërë këtëshma. E lishme, shdi, ajo është shkollë publikës, është shkollë private. Qartë. Unë ju falenderoj dhe juve që dhe ju si një shqetsimin tuaj. Urdroni, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, bashkim. Po? Nga Peshkopia ju këtas. Po, urdroni, ju lutem. Po një, ajo kjo disaj e u që të pishim këtu përfondoj. U rrgullua? Po, e erdi u ti, mos e rashi. A, e rrgullu shiu, jo se... E rrgullu ko, me shiu nga qiri, e shiu erdi u ti. Edhe rrgullua diçka, puna, na vjen me presionderin ka të tësi për me. Po? Po këto du të gjënë me në përvitin tjetë, dhe do të dhe pra të qiri, do të me vëllu të dorë, dhe me bëjë investime. Qartë, nuk do lënë në dorë të natyres. Po, kjo është e vërdet. Edhe dyta këtu bashkim në kam bëni pedonale. Po? Tu në Peshkopi jo është gozaj madha, jo, kjo është editore e Rezi Supi. Të një pedonale unë e diso për komsarët. Po, aty hynë makina, heci në të rinja me shpecije, ashtë policia të blokojë në dykratë pedonale, ashtë i dojë masë nuk meret. Në rrasë që ka jemi pedonale. Unë ju falenderoj dhe juve që si një dhe ju shqecimet tuaja. Urdroni, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, si. Urdroni. Shëndetje shoku bashkim. Urdroni ju lutem flisni. Kryeministri ka ngritur me të madhe problemin e burokracisë. Po. Por ujësjellësi Tiranës. Po. Për të nxjerrë një kopje libreze që jemi me kontratë të rregullt. Duhet të shkosh në drejtorinë qendrore të mendresea, jo tek pikat njësisë siç i jep elektriku. Por mbi të gjitha duhet të vesh 4 herë në medreset e drejtoria qëndrore për ta marrë. Duhet të shpiesh edhe dokumentin e shtëpis që je pronar, kur e ke librezën të përhershme dhe do një kopje. Qësh kjo burokraci? E kam gritur disa herë këtë problem, kam marrë dhe drejtorin molla. Po? Por ujë në zjarë nuk ka vënë. Shbën një pensionist ka kombinati i sëmur të vej 4 herë për një librez e do të kalosh në 5 sektor atje ose arka dhe do të të lërë në basë 10 ditësh të vej shta marrë librezën. Atere, qëfar burokracie është kjo? Pra duhet të ndryshojnë këto praktika, thoni ju dhe në mënyrë organizimit, në mënyrë që të përshpektojnë veprimet për qytetare dhe të mos së varitën. Atere, po të besi qka për elektrikun që jepe në gjoj një zikjive dhe paguan. Paguan 300 lek me librezët elektriku. Këtu do të paguan 10.000 lek për një kopje librezët. Po, unë ju falenderoj dhe juve që silni shqetësimet tuaja dhe dëshirën e mirë që të ndreqen këto punë në dobi të qytetarit. Ishte dhe telefonata e fundit për ditën e sotme, të njëftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.